si po shantazhojnë bizneset nga faqet që prodhojnë lajme të rrejshme. Pse po qëndrojnë indiferente ndaj këtyre faqeve institucionet e Kosovës? Këto faqe nuk janë media. Rrjedhimisht, këto faqe në Facebook nuk mund të jenë antar të asnjë institucioni ose organizate që merret me mediat. Si përfitojnë këto media të rrejshme reklama duke shantazhuar bizneset? A bën një reklamë? A thonë po, çmimet shumë të shtrejta se në mediat online. Çfarë rreziqe paraqesin këto faqe të rrejshme? Unë jam i bindur në disa aspekte para që të rrezikë dhe për sigurinë. Të gjitha faqet dhe të gjitha grupet duhet të kuptojnë përgjegjësinë juridike të cilat ata mbajnë lidhë me çdo gjë të cilën e postojnë. Këto dhe shumë informacione të tjera të premte në emisionin Ullve në ora 20:10 minuta.